Një ditë normale gjatë gushtit në Lezhë është vapa, trafiku dhe automjetet që parkojnë pas një kriter. E zgjidhja vetme për këtë situatë është shmanget deportimi me automjete brenda në qytet, pasi do të përballet me një trafik të rënduar. Nëse do të ndalosh në qytetin e Lezhës, atëherë nuk të rekomandohet lëvizja me automjet. Trafiku është rënduar në të gjitha rrugët hyrëse dhe dalëse. Në të njëjtën gjendje paraqiten edhe rrugët e lagjeve të qytetit. Në fundjavë, situata bëhet edhe më alarmante. Radha e makinave arrin në mbi 1 km. Policia e ka të pamundur për të siguruar normalitetin. Kjo detyron shumë vizitor apo turist të braktisin Lezhën. Mënyra e vetme për të lëvizur në qytet është vetëm lëvizja në këmbë.